Bërri a fletë me bejtje. Êshtë rabit në labëri, të flitet me rapsodi, thjesht qofë dhe një bari, mali kur vete me dhi, me finese fantazi, bën vargje dy nga dy, dhe kjo është një pasuri që se ka në botë njëri. Thonë që ka në Arabi, thonë që ka në venë Greqi, po këtu në Shqipërish me malja stolit. Labëria flet me bejtje, flet për miqe, flet për vete, fjallën e ka me lezete, fjallën e ka kompetente, miqve nuk u marë sekrete. Flet për halle, flet për dete, për gëzime si afete, flet për male, flet për dete, për tronditje, për tërmete, për shtete, për kontinente, për tribuna parlamente, ditë flas dhe për planete, dhe për qeveri lanete, që vinë si aksidente, që vinë me duor në gjepe. Nuk e pranon fjallën peqe, anon nga avasi pleqe, mëndjen e ka në byfeqe, në kërraba e në shërqe, po vuri reqe, deshe, presaja mos prit keqe, priturime prit peshqeshe. Kam të gjuar e duon të thonë se kjo labëria jonë me malen nga si Skocia, si Finlanda, Norvegia, si e gjithë Skandinavia dhe thonë dhe kështu do jetë, labdi zotit arkitekt, dhe zotit ka vërua, s'ka punon njeri me duon. Që dua Skandinavinë, Evropën, apo Azinë, apo dhe Australinë, kur kemi tërë bukurinë, kur kemi tërë madhështinë, kur kam ti me labërinë. Pamje s'ka labëria se ka s'Kalifornia, po dhe në qofë se ka pas mala po para, unë si thema s'mashala, unë e quaj badjava. Labëria është Albane, labëria është Mondane, labëria është Tufane, është shtrati e Zërhavë. Labëri është zotëri, labëri është liri, labëri është panvarsi, labëri është bukuri, labëri është velesi. Në të madhen histori, supë në supë e sëmë sy e ka vënë pikë në bi. Në këto madhe dhe gryka në mesna filon dita këtu, nuk qaset e liga këtu, nuk përfilet frika. Lufthin e për këto madhe, për këto sheshe dhe vale, madhet janë pune madhe, me madhet në hoqëm hale, në për korat legendare, në për luftra gjakatare. Me malet në hedhin vale, me ato të nda dhe stane, verojnë gjane, gjanane, baje more se qo baje, bideku si gryk murtaje, kthej tut i asaj maje, djej i asaj tule qaje. Zebi sa një kalshale, i ripran mushkë të zandare, po bëre si kurutale ta humbet një shani fanë. Na malet na vinë të mira, të vinë valje gurgullima, të vinë lullje të rëndelina, të vinë sulje blegërimat, në malet këndojnë bilbila, në malet së mbajet prima. Qipini dhe Bokonica majet të lata si thika hu, hierën për gjithje që ka prit të fanë sa filon pika. Gjarë për orër dhe shushita me burime nga vjen brita, e që nga kur dhe lesh i lakë buron historia mjallë, nga zene gjole ka tutje malet për gjithjen me supe, mi supe të në flamuri, plaku barra tje shkuri, la bëria me ku vënde të falësha për fjallën tonë dhe për historini që këzënde u besh burrave të mëndje, për ato tradita zëmre shtë pipushtje o dakënge, e vjeshtorë popullorë, me shpiti skalin dorë, si sërralli me huror, me shaka e me humor, i bëjla bëjtë kuror. Dje moshat e asajane me jeleke gjamadane, ku hidhe kërsej në valle, valle labe, valle pale, si gjatsanja me fustane. Ato valle burërore që mbajkos në shekullore dhe e pikë shumullore, që lau si maje mali, zbardo si bore jenari, që janë mbra par plaku djali. A i brez për mbezin gjeshur, o pinga me gjuf ka veshur, janë mrekullin vete bukurit kësa jete. Vargu si veti gjimoft dhe kënga mos umbarof, urime të gjithet, urime dhe gjufet të kërëritë. Falemderit që ju lumë goja, sa krenar dhe të ditë.